إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. كفن الله سبحانه وتعالى القرآن من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Ahzab, ka prej besimtarëve burra, të cilët u treguan të vërtet në besën që i dhanë Allahu subhanahu wa ta'ala. Disa prej tyre vdiqën dhe disa prej tyre po presin, por ata kurrë nuk ndryshuan. Kur nuk ndryshuan. Ky është parimi bazë në fenë islame o vëllezër. Wa ma badalu tabdila. Por ata kurrë nuk ndryshuan derisa takuan Allahun subhanahu wa ta'ala. Ky është parim të cilin duhet ta ketë çdo musliman vaf në vesh nëse dëshiron të shpëtojë ditën e gjykimit kur të dalë përpara Allahut mëdhëruar, sepse feja e Allahut është një dhe feja e Allahut është ajo që ka zbritur ai mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në të cilën Allahu subhanahu wa taala ka plotësuar dhe ka thënë në fund saj: "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot e plotësova fen për ju, wa atmamtu alaykum ni'mati. E plotësova mirësinë time ndaj jush. Wa raditu lakum al-islam dina. Dhe jam I kënaqur që feja juaj të Islami. Edhe këtë Islam e plotësoi Allahu subhanahu wa taala. Nuk la vend për njerëj që të shtojnë të ose të paksojnë të. Për këtë arsye, I shpëtuari është ai që ndjek të fe ashtu siç ka zbritur të pastër të kulluar, nëse dëshiron të takojë Allahun dhe Allahu të kënaqur prej tij. Ndërsa nëse dëshiron që ai të ndjekë çdo lloj parimi që nuk përputhet me fenë islame, ta di se ai mund të kënaqë veten e tij, por Allahu subhanahu wa taala nuk e kënaq çdo lloj forme, sepse Allahu më dhuar ka zbritur të fe dhe është kënaqur me ndjekjen e kësaj feje, të cilën do ai, dhe jo asaj feje të cilën duan dëshirat e njerëzve. Prandaj Allahu më dhuar, mbasi na tregoi që ka zbritur këtë fe, tregon që besimtarët e vërtet janë ata të cilët qëndrojnë të palëkundur të. Nëse vdesin në këtë, dhe nëse janë gjallë qëndrojnë të pa ndryshuar. Wa ma badalu tabdila. Nuk ndryshojnë. Kjo është e vërteta e cila nuk ka mbasaj vetëm së humbje. Ata njerëz të cilët kërkojnë të bëjnë evolime në fenë islame, ata në të vërtetë sa kanë kuptuar se ç'është Islami. Ata në të vërtetë janë në një humbje të qartë. Duan ta pranojnë apo nuk duan ta pranojnë ata. Ata janë në një humbje të qartë sepse feja e Allahut është një. Imam Maliku thotë, ajo gjë që nuk ka qenë dikur fe, nuk mund të jetë sot fe. Dhe ne themi siç ka thënë Imam Maliku, ajo që nuk ka qenë dikur fe, nuk mund të jetë sot fe. Prandaj njerëz që ndronin në fenë e parë, fenë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe shokët e tij, nëse dëshironi të shpëtoni dhe nëse dëshironi të arrini kënaqësinë e Allahut, nëse e kuptoni se për këtë keni ardhur në këtë jetë dhe jo për të kënaqur dëshirat tuaja dhe dëshirat e tjerëve. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam I lutej Allahut mëdhëruar, ndër të tjera një nga lutjet më madhështore dhe më të shpeshta që I bënte I thoshte ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O ti që I ndërron zemrat,
ma forcon zemrën time në fen tënde. Edhe ne i themi, o ti që i forcon zemrat, na i forcon zemrat tona në fen tënde, na i forcon dhe mos na i lëkund ato, dhe mos na i luhat ato, dhe mos na i bëj zemrat tona se zemrat e atyre të cilët evolojnë çdo ditë dhe çdo ditë nxjerrin ngjyra të reja në fe. Çdo ditë i gjen ato duke nxjerrë ngjyra të reja në fe, duke pretenduar që feja do t'i përshtatet kohës. Domethënë ata në të vërtetë nuk duan të transmetojnë njerëzve një fe që e ka zbritur Allahu që për 1400 vjetëve të pandryshuar, por ata duan bëjnë një fe e cila të ketë mundësi të ingrënohet te qefet e njerëzve. Atëherë kjo nuk është feja e Allahut. Atëherë po them kjo nuk është feja e Allahut, sepse feja e Allahut nuk shkon mbas qefeve të njerëzve. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Walau ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal-ardu man fihin." Sikur të ndiqte vërtetë dëshirat e tyre, do shkatroshin qielli dhe toka që kanë ndërmjet tyre. Kështu që feja e Allahut bie në kundërshtim me dëshirat e njerëzve që duan dhe dashurojnë të kotën. Gjithashtu feja e Allahut është ajo e cila ka qenë në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i lutej Allahun madhruar në këtë forme, që ta mësoj umetit i tij që gjë e më e rëndësishme është një njeriu të qëndrojë drejt i palëkundur deri në vdekjen në këtë fenë e vërtetë. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim do thotë na udhëzon në këtë rrugën e drejtë. O njerëz, a nuk vin vallë në xhami? Çfarë kuptimi ka atëherë që ne lutemi Allahut na udhëzon rrugën e drejtë? Kanë treguar dietarët që kuptimi janë dy gjëra. E para gjë është që Allahu madhëruar na udhëzoi ne te dija e dobishme. Edhe e dyta të na udhëzoi te punët e mira. Sepse njeriu kur hyn në fe në idenë e përgjithshme, por ai ka nevojë të mësojë të vërtetën, pa të cilën ai humbet nga rruga. Edhe pasi ta mësojë të vërtetën, ka nevojë ta zbatojë atë, pa të cilën gjithashtu i humb nga rruga. Edhe shumica e njerëzve nuk e njohin të vërtetën dhe nuk e zbatojnë atë, ose e njohin atë por nuk e zbatojnë atë. Edhe në të dyja rastet ata humbin në ato çështje që nuk i njohin dhe nuk i zbatojnë, ose në ato çështje që i njohin por nuk duan të zbatojnë. Në të dyja janë të humbur. Prandaj dhe njeriu lutet Allahut ta udhëzoj në çdo namaz. Edhe kjo lutje më madhështore që do t'i bëj çdo njeri për nesh Allahu subhanahu wa taala sa ditë gjallë, na udhëzon rrugën e drejtë. Që të mos ndryshojmë nga e vërteta, mos devijojmë, sepse feja e Allahut është një. Edhe në këto kohë vëllezër kanë dalë disa thirrje të njerëzit, të cilat i ftojnë njerëzit, i ftojnë muslimanët që vinë për xhami, që ata ta evolojnë fenë islame. Edhe këto janë kurthe të cilët i kanë thurur mosbesimtarët për ta shkatruar fenë islame, edhe në këto kurthe ka rënë një pjesë atyre që i ftojnë njerëz në fe, duke pretenduar se do t'i përshtaten realitetit, sikur feja islame ka ardhur për t'i bërë qefin e realitetit, dhe jo të ketë ardhur kjo fe për ta ndryshuar këtë realitet të hidhur dhe këtë realitet të pist edhe të ndotur me të gjitha llojet e gjunafeve. Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa ma badalu tabdila." Nuk ndryshuan, por të treguar njerëzve që feja e Allahut nuk ka nevojë për evolime. Feja e Allahut nuk ka nevojë për evolime dhe burrat e vërtetë janë ata të cilët ja dhanë besën Allahut në fillim, edhe që ndruan në këtë besë derisa takuan Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa ata që ndryshojnë, ata nuk kanë lidhje me këtë lloj burrnie të cilën e përmend Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Dhe nuk janë të lavdëruar. Pse nuk janë lavdëruar? Sepse ndryshuan fe. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i ka kërkuar mbrojtje Allahut prej kthimit mbrapsh, mbasi njeriu ecën përpara të kthehet mbrapsh. Të kthehet mbrapsh nga e vërtetë të largohet prej saj. Dhe ky është realiteti që ne e lexojmë sot në çdo ditë, realiteti që lexojmë në fytyrat e njerëzve dhe lexojmë në veprimet e tyre për problemet që ata kanë çdo ditë. I gjen disa njerëz dikur e quajnë çështje haram, sot e quajnë halal, dhe nuk kanë për qëllim këto ato çështje të cilat i kanë diskutuar dietarët dhe ngelen të diskutueshme. Sepse ka ndodhur që në kohën e selefëve që dietarët kanë pas kontradikte mes njëri tjetrit në disa çështje, edhe ka pas dietarë që kanë ndryshuar mendimin në disa çështje, siç ka qenë Imam Shafiu. Imam Shafiu kur ka qenë në Bagdad kishte mendime të ndryshme, kur shkoi në Egjipt ndryshoi mendimin në shumë çështje, nuk e kam tu qëllimin. Nuk e kam qëllimin ato çështje që diskutohen dhe janë diskutuar prej kohës me dietarëve. Por e kam qëllimin për ato çështje për të cilat kanë ndërkohë gjithë dietarët,
Edhe ka për ty njerëz sot të cilët e kanë shprehur për vite që ato janë haram, edhe dalin sot thonë ato janë halal. Dhe nuk mjafton me kaq, e kanë përmendur dikur që këto çështje nuk e ka thënë askush për dietarëve, edhe sot na nxjerrin mendime dietarësh për to. Dikur i lavdërojnë ato, edhe sot i shajnë ato. Dhe kjo është vallahi humbja e vërtet. Kjo është vallahi humbja e vërtet për të cilën duhet të ruhet njeriu. Transmetohet se Hudhaifa radhiyallahu anhu i ka dhënë një porosi Abu Mas'udit dhe i thot: "Inna ad-dalalata haqqa ad-dalala, an ta'rif ma kunta tunkir, wa tunkir ma kunta ta'rif." I thot humbja e vërtet është që të shikosh si të mirë, të duket e mirë ajo që dikur të dukej e keqe. Edhe të duket e keqe ajo që dikur të dukej e mirë. Pastaj i thot iyyaka wa talawna fi ad-din. Ruaj për ndryshimin të ngjyrave në fe, sepse feja e Allahut është një. Dhe po them vallahi, i kemi dëgjuar dhe i dëgjojmë ta njerëz të cilët i ndryshojnë ngjyrat dita ditës në fe, që thonë dhe ëndrrojnë sikur dhe të tjerët të bëjnë si puna e tyre, thonë, prisni e pak vitës se ata do ndryshojnë si puna jonë. E përmend domethënë me gojën e tyre që ata kanë ndryshuar dhe kanë deformuar fenë e Allahut, të cilën dikur e qunin fe, kurse sot e quajnë fitnë. Dhe është e vërtetë. Ata flasin për fitnë dhe është e vërtetë që këtu ka fitnë dhe ata e fitnë xhit, të cilët kanë futur fitnën e umetin islam edhe tek muslimanët tanë, duke i nxjerrë njerëzit dhe duke bërë loja me ta, herë i fusën në një mendim, herë i qisën nga një mendim, herë i fusën në një çështje, herë i nxjerrën nga një çështje. Para disa vitesh, kalendari astronomik për hecjen e agjërimit, fillimin mbarimit ishte haram dhe nuk lejohej të ecë me ta, kurse sot është halal, edhe kundërshtimi i tij është fitnë. Kush nuk hecë me kalendar është fitnë xhi, ai është njëri i keq. Edhe kjo tregon vetëm se ndryshimin e zemrave të tyre. Dhe selefët thonë që ndryshimi i ngjyrave në fe vjen nga dyshimi i zemrës me Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ruaj nga dyshimi i zemrës dhe nga devijimi i zemrave. Prandaj o vëllezër, duhet që njeriu ta shikojë se kë ndjek, edhe çfarë po ndjek, sepse sot ka këta njerëz të cilët dikur e merrnin fjalën e një dietari, edhe argumentoheshin me ta, edhe të njëjtën fjalë sot ata e quajnë telbis iblis dhe e quajnë fitnë, edhe e quajnë mashtrim dhe e quajnë vjedhje. Të njëjtën fjalë që ata dikur e quajnë hajër dhe të mirë dhe argumentoheshin me ta, sot ata kur e thot dikush tjetër atë e quajnë fitnë, e sherrë dhe vjedhjen të thash. Dhe kjo është vallahi fitnë e vërtet e cila ka hyrë te këta njerëz, dhe vallahi kjo gjë nuk na gëzon, kjo na hidhëron. Por problemi më i madh është kur këta tërheqin gjithë xhamatin nga mbrapa dhe e fusin këtë fitnë në emër të fesë. Dhe pastaj kur tregojnë argumentet fetare, i mbyllin syt për këto argumenteve. Dikur fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam agjëroni me njerëzit dhe çeni me njerëzit nuk kishte kuptim që duhet ta agjërosh sipas kalendarit dhe sipas prisit që ecën me kalendar. Nuk e kishte këtë kuptim dikur para 5 vjetësh, 4 vjetësh dhe 3 vjetësh. Kurse sot ky hadith ka këtë kuptim. Të njëjtën njerëz të cilët dikur nuk e kuptonin kështu, sot e kuptojnë kështu. Dikur hadithi ecni me shikimin e anës dhe çelni me shikimin e anës, kuptimi i tij ishte që njerëzit të gjithë duhet të ecën me këtë shikim dhe të bazohen te ky shikim. Kurse sot jo, ky lloj hadithi nuk është për këta, por është vetëm për një grup njerëzish që janë paria. Pastaj po si pëlqeu Paris, ne kemi për detyrë të ulim qafën tonë edhe ti themi Paris bëni çfarë doni me ne, ndash filloni Ramazan, ndash mos e filloni, ne kemi për detyrë të mbyllim syt, të bëhemi të verbër, edhe të pranojmë çdo lloj gjëje e cila bën kundërshtim me çdo lloj parimi të fesë. Edhe pse e din të gjithë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që të fillohet agjërimi të mbarohet në bazë të llogaritjeve astronomike. Dhe ka treguar që ne jemi umet analfabet, dhe kuptimi analfabet nuk është që nuk lexojnë muslimanët, po qëllimi është e vërteta në Islam nuk ka nevojë për shkrim dhe për llogaritje. Domethënë nuk ka nevojë ti musliman për të gjetur se kur hyn muaji dhe kur del muaji për të bërë llogaritje. S'ka nevojë për diçka të tillë. Gjithashtu kanë ndakor sahabët dhe tabiin dhe të tabiin 3 brezat e mirë që hëna e muajit Ramazanit nuk njihet me për llogaritje. Mbas sa rënë dakord, e pranojnë në një pjesë vetë dhe kanë pranuar në fatvat e tyre të shkruara që asnjë medheb nuk e thotë lloj mendimi, edhe dalin sot tek ajo fjalë të cilët dikur kanë pranuar vetë që asnjë medheb nuk e thotë lloj mendimi dhe vetëm kaq e quajnë fitnë. Dhe Hudhaifa radhiyallahu anhu ka thënë:
Hudhaifa radhiyallahu anhu ka thënë, nëse dëshiron ta dish një person ka rënë në fitnë, shikoje, a e bën halal atë që dikur e bënte haram, edhe të kundërtën e kësaj? Po qëse e shikon njeriu që dikur thoshte haram, sot thot halal, në çështje që nuk ka kontradikta mes dietarëve kanë për qëllim. Nëse ai dikur e bën haram, kamata dikur haram sot halal. Dhënia e dorës dikur haram sot halal. Edhe kalendari dikur haram sot halal. Etj, dije se ky person ka rënë në fitnë. Edhe Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu thoshte, o njerëz, ndiqni ata që kanë vdekur, se i gjalli nuk është i sigurt për fitnës. Ndiqni ata që kanë vdekur, se i gjalli nuk është i sigurt për fitnës. Fitna mund ta kablojë çdo kënd. Dhe këto fjalë që po i themi janë për kujtim për ne së pari, pastaj edhe për të tjerët së dyti. Detyra jonë është që ne po kujtojmë vetët tona dhe të friksohemi shumë për vetët tona që mos ta bëjë Allahu si ata të cilët ndryshojnë ngjyrat e tyre në fesh çdo ditë. Por ti lutemi Allahut që Allah na forcojë në të vërtetë derisa të takojmë ata. Kjo është për sa i përket kësaj çështje. Dhe kjo është një çështje o vëllezër që nuk pranon diskutime në fe. Kush pretendon që feja islame evolon çdo ditë, ai në të vërtetë ka pranuar që feja islame është si feja e dervimit. Edhe kush përpiqet që të fusi gjëra të reja në fe, ai vetëm se ka devijuar zemrën e tij dhe ka devijuar çdo kënd që shkon aty nga mbrapa. Lusallahu në madhuar na ruaj nga çdo devijim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'd. Çdo vit sa herë që fillon Ramazani, diskutohet mes dietarëve dhe mes hoxhallarëve çështja a duhet ta agjërojë muslimanët në vendin e tyre apo duhet ta agjërojë me vendin islam apo jo. Edhe kjo është një çështje e diskutueshme mes dietarëve. Unë kam sqaruar te libri im Rregullat e njohjes së fillimit dhe mbarimit të Ramazanit. Që kjo çështje ka dy mendime dietarësh. A duhet që muslimanët ta shikojnë hënën në vendin e vet apo duhet të hesim në një vend islam kudo që shikohet. Dhe fatikisht në bazë të argumenteve të qarta fetare, të cilat janë transmetuar tek muslimanët e tjerë, tregohet që çdo vend ka shikimin e vet. Dhe për këtyre hadithi Kurejbit, të cilin e dërgon Umul Fadl në Sham tek Muawiye, edhe shkon ai pas se filloi Ramazani dhe ka fillimin e Ramazanit në Sham. Pastaj kthehet në Medinë dhe kur kthehet para se të mbarojë Ramazani, pyet Ibn Abbas dhe i thot: "Kur e pat hënën atje?" Dhe i thot Kurejbi: "E pam natën e Xumah." Dhe i thot pasaj Kurejbi: "Po ju kur e pat?" I thot Ibn Abbas: "Ne pam natën e shtunë." Domethënë kanë filluar Ibn Abbas në Medinë Ramazani një ditë më mbrapa se sa Muawiye në Sham. Edhe i thot Kurejbi: "A nuk të mjafton shikimi i Muawiyes? Që Muawiye ishte halifja, prisi i muslimanëve. Dhe edhe Shami edhe Medina ishin dy qytete që përkisnin të njëjtit shtet. Vetëm se distanca e tyre është goxha e madhe normalisht, bëhet fjalë për distancë afro 2000 kilometra. Edhe i thot: "A nuk të mjafton shikimi i Muawiyes?" Edhe i thot Ibn Abbasi: "Jo, kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam." Lere një fjalë kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Merr vetëm fjalën që i thotë: "Jo, nuk mjafton shikimi i Muawiyes." A nuk tregon kjo fjala e Ibn Abbasit jo në mënyrë konkrete që Ibn Abbasi nuk është dakord që duhet heqet me shikimin e Muawiyes edhe pse ishte halife, sepse ai ishte në një vend të largët dhe kishte shikimin e vet, kurse ata në Medinë shikimin e vet. Ndërsa fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam, fjala e Ibn Abbasit thotë: "Kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam", tregon qartë që profeti sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që çdo kush, çdo vend do të shikojë hënën e vet. Edhe ky është kuptimi që profeti sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar, thotë: "Agjironi kur ta shikoni dhe çeni kur ta shikoni." Sigurisht se njerëzit në çështjen e namazit nuk pyesen a ka hyrë kohën në Arabi Saudite apo nuk ka hyrë kohën në Arabi Saudite. Për shembull, nëse hyn koha e drekës në Arabi Saudite, a do thotë që ka hyrë koha e drekës edhe në Shqipëri? Nuk ka lidhje fare. Nëse ka hyrë akşami dhe ata kanë çelur iftarin në Arabi Saudite, a do thotë kjo që dhe ne duhet ta çelim iftarin tu pa premtuar dielli? Nuk ka lidhje. Ne jemi 4700 ose më shumë kilometra larg tyre. Dhe Ibn Abdul Barr, që është një prej dietarëve të Andaluzisë, ka treguar ixhmaun e umetit islam, ka rënë dakord të gjithë dietarët e umetit islam që hëna nuk është e njëjta hënë, ndryshon në vendet e largëta si Andaluzia dhe Khorasani. Domthonë bëhet fjalë si Andaluzia do në Spanja dhe Khorasani është Irani.
Në dy vende të tilla ka ixhma dietarë që nuk kanë të njëjtën shikim hënë. Edhe këtë ixhma ka treguar dhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah në Majmu'ul Fatawa dhe ka pohuar ata. Për treguar që vendet e larta nuk kanë njëjtën shikim. Edhe diçka tjetër, nuk dihet që profeti sallallahu alaihi wasallam i cili ka qenë prisi i besimtarëve, plus që ka qenë profet, ka qenë prisi i besimtarëve dhe udhëheqësi i shtetit. Para se të vdiste, nuk i ka urdhëruar njerëzit që ishin gatishëm në arabik që u bën musliman, nuk i ka urdhëruar ata që tu thoshte o njerëz agjëroni me Medinën se Medina është qendra juaj dhe unë jetoj aty. Po i ka lënë njerëzit që çdo vend shikoj hënën vet. Prandaj nuk dihet që ata që jetonin në Men shkonin pyesën në Medinë e pata se pat hënën, ose ata që jetonin në Medinë pyesën ata që në Mekë a e pata se pat hënën, apo ata që ishin në Mekë pyesën ata që janë në Nejd 1000 kilometra larg a e pata se pat hënën, por çdo njeri prej tyre kishte shikimin e vet. Si hadithi Ibn Abbasit, si ne tregon që normalisht kur u mor vesh, dhe kjo në u mor vesh, në u mor vesh Ibn Abbasit të tjerë që Muawiya pas së parë, një ditë përpara, dhe asnjë prej sahabëve nuk e kundërshтой këtë gjëje. Dhe historikisht në Islam kështu kanë ecur dietarët. Edhe ummeti i Islam kështu ka ecur. E shikon një vend hënën dhe një vend mund ta shikojë më mbrapa ose më para, e më radh dhe nuk ka në këtë asnjë lloj problematike. Nuk ka këtë asnjë lloj problematike sepse kjo është një çështje e cila ka bërë me shikimin e hënës dhe shikimi dhe mos shikimi është një gjë që nuk është në dorën e njeriu, por në dorën e Allahut, që ka bërë me shumë faktorë që kanë lidhje me natyrën dhe nuk është në dorën e robët. Për këtë arsye, mendimi i saktë dietarëve që çdo vend ka shikimin e vet. Çdo vend ka shikimin e vet. Edhe marrë për bazë këtij mendimi, do të nxisin njerëzit në këtë vend që ata të ringjallin një sunet i cili ka vdekur. Ky sunet është suneti i shikimit të hënës dhe kontrollimit të hënës, siç ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë: "Agjironi kur ta shikoni çeni kur ta shikoni." A jemi ne muslimanë o vëllezër? A na drejtohet dhe neve profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith thotë: "Agjironi kur ta shikoni çeni kur ta shikoni." Pse mos dalin ne çana gjendë ne mos dalin ne shikojmë hënën? Sikur se dalin gjitha vendet e botës. Pse ne duhet duhet kryq, edhe kom kryq. E të presim kur të na thon tjerë pse të tjerë që është pas është para. Pse gjithmonë ne trim barr mbi të tjerët? Përse ne mos dalim ne ta shikojmë hënën? A nuk jemi ne muslimanë si gjithë tjerët? Duke pas parasysh që dietarët kanë treguar që shikimi i hënës është farz kifaj, që po e lan të gjithë banorët e vendit, marrin gjithë gjunaf. Dhe po e kryen disa, bie detyrë nga të tjerët. Edhe problematika është se njerëzit më përpara kur një pjesë e drejtuesve fetar këtu hes me mendimin që nuk lejohet të ecë me kalendar, por do të ecë me shikimin e një shteti arab, ata e bënin këtë gjë dhe bënin fshehurazi, edhe i mësuan njerëzit që të ecën me Arabinë Saudite. Në një kohë që nuk ka asnjë argument Kur'anit dhe Sunetit që ne do të ecëm me Arabinë Saudite në veçantë. S'ka argumente fetare për këtë gjë. Nuk tregon Kur'ani, nuk ka thënë Allah ecë me Arabinë Saudite. As dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk ka thënë diçka të tillë. Madje çuditshme është vetë Arabia Saudite nuk hesë me shikimin e asnjë vendi tjetër. Dhe unë jam dëshmitar vet, që ku kam qenë vet në shkollë, në vitin e dytë, u pa hënë në disa vende arabe rreth Arabisë Saudite, u pa në Jordani, mbas edhe në Egjipt, në disa vende tjera, edhe ata agjëruan kurse Arabia Saudite nuk agjëroi, pse nuk e pa hënën vet. Ata vet hesin me shikimin e vet. Kurse neve na thuhet hesni me shikimin e tyre, kur ata thonë vet ne hes me shikimin e skujt. Pse? Sepse ata në vend tjetër, ne në vend tjetër. Ne jemi shumë larg këtyre me mijëra kilometra. Si mund të diskutohet këtë çështje kaq, do mund të bëhet kaq e thjeshtë. Pastaj, një ide tjetër që është shumë e thjeshtë për të kuptuar. Vallë, që kur ka filluar të diskutohen të lloj forme që do ecim me Arabin, mos do ecim me Arabin. Kjo çështje vëllezër ka filluar të diskutohet që kur dolën mjetet e informacionit. Para se të dilnin mjetet e informacionit, njerëzit nuk kishin shans ta vërtetonin dot të au pasu pa në arabisht, ishin të detyruar që të kapeshin pas hënës si kishin aty. Jo po doli ditë përpara, apo ditë mbrapa, apo 2 ditë para, apo 2 ditë mbrapa, nuk i interesonte fare këtë gjë sepse nuk kishin lidhje me Arabinë me gjëra të tjera. Prandaj ecën dhe vallahi kjo ka ndodhur në kohën e vet, bëgëri subhanallahu muslimanët në kohën e vet. Shkonin dhe e lajmëronin një ditë në fshehur dhe i thoshin ka dalë hënë re, prandaj filloni agjërimin. Kurse ne sot që nuk ka më Enver Hoxhë, e s'na vjen një pushkën në ballë, thonë mos agjëroni, ne sot nuk hesim me shikimin e hënës, por ecim me kalendar. Pse? Se kështu i pëlqen njërit. Po vallahi kjo është feja e Allahut. Po nuk është kështu feja vallahi, pasha Allah nuk është kështu feja subhanallahu. Domethënë mendo pak para 50 vjetësh njerëzit nuk pyesnin fare. Do jo para 50 vjetësh, po që në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam, deri para 50 vjetësh
Llogarit njerëzit Islami ka qenë që në Andaluzi, llogarit perëndimi që në Spanjë, deri në Kin. Vallë, a pyeste njëri nga Spanja, çka keni bërë në Kin? A keni agjëruar përpara nesh mos nesh? Ta marrim telefon. S'ka ekzistuar këtë gjëra fare. Nëse dikush thot pa ato sot ekzistojnë, pa ne ti përdorim. Ktu del fillimi i hutbes. Që feja islame nuk evolon dhe nuk ka nevojë të evolojë. Feja është ajo që ka qenë në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk kemi nevojë ne për të përdorur mjete moderne për marrë vesh ata. Ti mund t'i përdor për çështje dynjaje, por për të vërtetuar ti në një largësi 5000 kilometra, as shpar hëna, kjo normalisht nuk funksionon këto forma. Se s'ka funksionuar kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, as kohën e sahabëve, as kohën e tabiinëve, as në kohën e tjetër. Domethënë, nuk dihet në historikun e Islamit. Dhe këtë ka dhëruar komisioni i përhershëm. Nuk dihet në historikun e Islamit për 14 shekuj që ndonjëherë muslimanët janë bashkuar të gjithë në një ditë të vetme në agjërim ose në çelje. Jo vetëm kaq, por as në Kurban Bayram që pretendojnë njerëzit që duhet të mesë me Arabin sepse Arafati është atje. Vërtet Arafati është atje dhe njerëzit bëjnë haxh atje, por ne jemi në Shqipëri këtu nuk kemi për të bërë haxh. As kemi mal Arafati këtu neve që të kemi nevojë të bëjmë njësoj me ta dakord. Sepse hëna këtu është hëna jon, por se hëna tyre është hëna tyre. Edhe siç ka thënë komisioni i përhershëm, muslimanët kurrë nuk kanë rënë dakord për një shikim të vendit. Kjo nuk është gjë e keqe. Kjo është pjesë e fesë tonë, që Allahu më ka urdhëruar çdo vend që ata shikojnë hënën vetë. Sikurse ne për kohën e namazit, nëse një person jeton në Shkodër dhe një person jeton në Sarand. Ai që jeton në Shkodër shikon kohën e namazit për veten e vet. Dhe ai që jeton në Shkodër në Sarand e shikon për veten e vet. Dhe ai që jeton në Turqi e shikon për veten e vet. Jo po pse e ka parë ka hyrë kohën në Turqi, ata ka hyrë për ne. Automatikisht kështu funksionon. Nuk është e drejtë, subhanallahu. Për këtë arsye nuk duhet që ne ta lidhim fenë me gjëra të tilla. Dhe po them, kur ka dalë këtë mendim që duhet të ecë me Arabinë Saudite, filluan njerëz duke u mësuar me këtë mendim derisa u bë kjo si akide e pathyeshme për njerëzit, që duhet të ecë patjetër me Arabinë Saudite. Po e çuditshme është që hesë me këtë mendim, po u hes të fshehurazi. Pa më në jashtme, duket sikur ne jemi me njerëzit. Kurse në të vërtetë, domethënë u agjironte me Arabinë Saudite. Dhe u çerte me Arabinë Saudite. Edhe kjo lloj ideje pas e duke ecë me Arabinë i bëri njerëzit ata të rindur kryq dhe mos qetësohen fare për çështjen e shikimit të hënës. Dhe normalisht ta harrojnë këtë lloj suneti. Pastaj mbasi i mbushën njerëzit mirë me këtë lloj ideje që duhet të ecë me Arabinë Saudite, ata të cilët hapën këtë lloj ideje e lanë vetë këtë lloj mendimi, e thanë nuk duhet të ecë fare as me Arabinë as me një, por do të ecë me kalendarin. E abandonu këtë lloj mendimi. Edhe tashti, mbasi ja abandonu këtë lloj mendimi, na detyrojnë neve të gjithëve dhe na quajnë të këqij nëse ne nuk hesim dhe nuk abandonojmë mendimet tona siç kanë bërë ata me mendimet e tyre. Por ne lutim Allahun e madhëruar të na forcojnë fenë e tij deri në vdekje dhe mos na bëjë si ata të cilët ndryshojnë ngjyrat e tyre në fe. Së fundi vëllezër, po u them përse përket çelës së iftarit edhe hyrjes do në çështjes së syfyrit deri kur ka kohë për të ngërë syfyrin. Sot takova një person, më tregoi një kalendar, më thonë si puna e syfyrit. Tash bie ta shikoj atë, më tregoi dhe pash, tregonte aty domthonjë që koha e imsakit kishte kohë deri në 30. Ai thash kjo s'është e vërtetë. Kjo është domthonjë gabim. Koha e imsakit, thash nuk ke nevojë fare për kalendar dhe as për orë, është shumë e thjeshtë. Siç ka thënë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, "Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu as-siyama ila al-layl." Ajet kuranor i qartë, po ta zbatojnë ta njerëzit, nuk kanë nevojë që të paguajnë me miliona lekë për të botu kalendare fare. Nuk kanë nevojë të harxojnë miliona lekë për të botu kalendare fare. Çfarë thotë në ajet? Hani dhe pini derisa t'u bëhet e qartë fije zezë nga fije e bardhë në agim. Domethënë fije zezë domethënë errësia e natës dhe bardhësia e agimit. Kur të dalloni bardhësinë e agimit ndërmjet errësirës natës, deri atëherë keni kohë të hani syfyr, edhe atëherë mbaron koha e syfyrit. Është shumë e thjeshtë dhe është lehtësim për njerëzit. Mbase një person mund zgjohet mbas orës 3:20, zgjohet në orën 4 pa i çerek. Kalendari i fik derën dhe i thotë personit ti nuk ke më kohë të pish ujë dhe ky i shkretë ka ngjitur natën, domthonë pa pi ujë pa ngër bukë dhe sipas kalendarit nuk ka drejtë dhe rri 24 orë pa ujë pa bukë fare. Pse?
sepse shikoj kalendarin. Në të vërtetë që agimi s'ka njohur akoma. Dil katë paqëri shikoj dynjaja është pus. Edhe i thash një person e ke shumë thjesht, dil shikoj agimin vetëm se tu, ka dhënë Allahu sy, është shumë e thjesht, e ka bërë Allahu thjesht, të thjesht fenë islame që ta zbatojnë të gjithë, ta zbatoj profesori edhe bariu, të gjithë. Në me ty dy njerëzve, çdo lloj grupi tjetër ka mundësi ta shikojë agimin me sy të livet një person që është i verbër, nuk e shikon dot, ose një person i cili e ka zemrën e verbër dhe ai nuk e shikon dot agimin. Ktu kur të duket agimi, atëherë ti duhet të ndalohesh nga ngrënia e syfyrit. Edhe kjo koha kur del agimi është mbrapa 3:20, jo mbrapa, po them shembull sot për shembull ka qenë mbas orës 4:05. Do të llogarit nga 3:20 deri në 4:05 njeriu mund të hajë 3 herë bukë. Mund ngrihen një palë të hajë, flen, ngrihen të tjerë të hanë, flenë me radhë. Nëse ata domthon që në 3:20, domthon dhe kjo është tamam kundërshtimi me sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, se Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, do vazhdoj ummeti im të ngelet në hajër përderisa ata e shpejtojnë iftarin edhe e vonojnë syfyrin. Çka? E shpejtojnë iftarin edhe e vonojnë syfyrin. Kurse këta thonë, shpejtojnë syfyrin edhe vonojnë iftarin, edhe çfarë hajër do kesh këta njerëz më pastaj? Ndërsa për iftarin, çfarë thonë ata? Iftarin thonë ata duhet që ti heqësh malet, gjithë se ke male, nuk na lejojnë malet të shikojmë se kur perëndon dielli, edhe të shkojmë mund det. Do të shkojmë det patjetër ta marrim vesh se kur perëndon dielli. Nëse ne shkretët që jetojmë mes maleve, unë që jetojmë mes maleve për shkak mos më takon, unë duhet të fluturoj, ose të shkoj të marr një telefon që është ndet atje të marr vesh kur perëndon dielli tek ata. Njëkohë që kjo është fenë islame. Vazhdojeni, thotë Allahu subhanahu wa taala, gjerin derisa të vinata, edhe ka shpjeguar profeti sallallahu alajhi wasallam, dhe ka treguar domosdoshmë që mbyllja e agjërimit është deri në momentin kur të perëndoj dielli. Po perëndoj dielli ka mbaruar çdo gjë. Edhe kushti vetëm i saktësisë së perëndimit diellit është futja e topit të diellit në perëndim, edhe zhdukja e rrezëve që ndodhet nëpër majat e maleve rreth e qark. Jo rrezëve diellit që ndodhen nëpër re, por rrezëve diellit që ndodhen në tokë, në male ose në pallate. Po u zhdukun rrezë nëpër male dhe nëpër pallate, duken rrezë, duken qartë. Bëhet fjalë rrezë që duken qartë. Edhe u zhduk dielli, mbaroi. Hyri akşami çele. Po kalendari thotë do të 10 minuta. Kalendari mu thotë 20 minuta. Kjo nuk na intereson ne fare, se feja jo nuk lidhet me kalendar. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ne jemi umet analfabet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim. Domethënë analfabet domethënë që feja jon për të gjetur se kur hyn iftari, edhe kur mbyllet syfyri, nuk ka nevojë për laps. Është shumë e thjeshtë. Ky është kuptimi i analfabet. Është shumë e thjeshtë. Nuk ke nevojë ta marrësh kalendarin në xhep. Dhe as nuk ke nevojë të kesh orë atomike ose orë zvicerane që luan me sekonda, sepse kalendari është ta kërkon. Nga që llogari, po qëse një person ka ngelur orë mbrapa, domethënë do ngel pa agjërim. Ose një person nëse një person ka orën përpara, më radh të çet para kohë. Sipas asaj punore, domethënë bëhet fjalë që ti bësh sinkronizim ti bësh orës me internetin, domethënë duhet ai bariu kur shkon mal, të ketë me vete orë, të ketë me vete laptop, të ketë me vete internet me wireless, të ketë me vete gjithashtu domethënë edhe një kalendar kompjuterik, edhe pastaj të kontrolloj hyrje apo syri akşami. Kjo nuk është feja e Allahut. Si puna atyre të cilët thoshin për punën e kiblës, që e kemi parë në Google, domethënë që kibla e xhamisë është shtremë apo nuk është shtremë. Edhe vetëm një pyetje u bëj këtyre, edhe u them, ju shehun tuaj dhe hoxhën tuaj nga merrni fen, kë keni? Të dërgumin e Allahut apo Google-ën? Po qëse keni Google, shko merrni fen për Google-s atëherë. Subhanallahu. Edhe kjo është ajo që ka humbur shumë njerëz. Duke marrë fen për Google-s, kupton? Edhe shikojmë pastaj merren me këto lloj gjëra të cilat nuk kanë lidhje me fen islam fare. Edhe pastaj fillojnë hapin fitnë mes njerëzve, jo që xhami nuk ka kiblën në rregull, këse ka kiblën në rregull në një kohë që subhanallahu. Kjo çështje është aq e qartë sa ka rënë dakord, ka treguar Shehim Temie, ka rënë dakord sahabët që kibla është e gjerë, aq sa sahabët kanë ndërtuar xhami në vende ndryshme islame, që po ti matësh me fijet perë thotë Ibn Temia, nuk janë drejt. E megjithatë ka rënë dakord gjithë me Islam që ato xhamia në rregull. Kjo është problemi atyre të cilët e marrin fenë e tyre të evoluashme si punë e dërvimit. Nusë Allahun e madhëruar të na ruaj nga çdo humbje, nusë Allahun e madhëruar të na bëjë për atyre të cilën